Sot është ndarë nga jeta në moshën 86 vjeçare, piktori shuar Dursak Sali Gjigja. Nga këto vite rreth 70 piktori shuar, një gjeni autodidakt, i kaloi me penel në dorë krahas punës, duke i dhëruar qytetit të tij pamje manice dhe impresionuese, ku ka shfaqur të gjitha dimensionet e Durrësit në histori, me rrugët, njerëzit, detin, portin, sektorët e punës e tjerë. Me veprat e tij artistike Sali Gjigja la një qytet plot ngjyra. Për memorën historike të qytetit, Gjigja tregoi artistikisht dhe dashurinë e fortë që e ka lidhur gjithmonë me vendlindjen e tij, dashuri që e tregojnë me telajën dhe bojrat e vajt. Sali Gjigja ishte piktori më i gjatë në Durrës si mosh, por është gjithashtu edhe piktori më i gjatë për sa i përket periudhës si piktor, rreth 70 vite. Ai kishte filluar rrugën e artit që në moshën 7 vjeçare, kur merre me gdhendje dhe pikturë dhe vazhdoi deri në frymën e fundit të prodhoi vepra artistike. Tablon e parë në vaj që është dhe pjesë e galerisë së arteve, Gjigja e kompozoi në moshën 15 vjeçare. Në bilancin e punimeve të tij, Gjigja numëron rreth 1300 piktura në vaj, dhjetra në teknika të tjera, po kaq mund të jenë të shpërndara nëpër shtëpinë e miqve, të dhuruara bujarisht prej tij. Gjatë gjithë karrierës së gjatë artistike, Gjigja ka hapur 4 ekspozita vetjake që nga vitin 1947-1982, duke marrë pjesë ndërkohë në të gjitha ekspozitat lokale si dhe shumë ekspozita kombëtare. Ai është dekoruar 3 herë nga Presidiumi i Kuvendit Popullor, si dhe nga Ministria e Arsimit dhe Kulturës. Në 80 vjetorin e lindjes, piktori i shuar i qytetit tonë Sali Gjigja u nderua me titullin Mirënjohja e qytetit.